Për artisten Fadilja Çunmulaj, piktura është pjesa më e rëndësishme e jetës së saj. Shqiptarja nga Mali i Zi, e cila prej 50 vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka ekspozuar veprat e saj në disa prej qyteteve më të njohura të botës. Gjatë karrierës së saj, ajo ka marrë pjesë në ekspozita në New York, Paris, Venecia, Torino, Milano dhe Vjenë, duke promovuar artin dhe identitetin shqiptar në skenën ndërkombëtare. Arti një pasion që rrin në artist mren dhe e qova gjumit. E qova gjumit dhe gjitha ato nandrat të mija i pruna në realitet. Ajo është një sen që as fjalët nuk mujnë ta spjegojnë se si vjen ai emocion, ka i herë edhe për një moment që sheho një diçka, është realizim. Artistja vizitoi për herë të parë Shkodrën, ku shprehet e emocionuar nga qyteti, trashëgimia kulturore dhe mikpritja që gjeti. Kom kalua nëpër Shqipni prej aeroportit, po nuk bona vizita. Kjo kje me para herë. Kisha emocion, kisha një dëshirë të madhe, por bela nuk e kisha krejt gjendjet për me ardhë. Një emocion aq i fort, dosha edhe lot me marrë në sy, më falë. Së shpejti, Fadilja Çunmulaj pritet të jetë pjesë e një projekti artistik në Shkodër. Ky bashkëpunim synon të sjellë në qytet përvojën e saj ndërkombëtare dhe të krijojë lidhje të reja në fushën e artit.